Prekna ata se jena më të forta se burrat. Na e kena forcën tonë, por nuk jena si burrat. Femna dallohet prej mashkullit. Pikërisht kjo është ma e bukura. Kjo është ma e bukura sepse mashkulli e ka detyrën e vet, femna e ka detyrën e vet. Mashkulli e ka vlerën e vet, femna e ka vlerën e vet. Hiknu ma mu luftu me mashkuj, se jeni tu luftu me veten, me energjinë mashkullore brenda jush. Hikni ma ju mashkujt me luftu me femna sepse jeni tu luftu me intuitën e juve. E kurgjo nuk ka ma atraktive se një mendje e mençur, një femën e qëndrushme, një femën që i jeton ato shka flet, një femën që e ka butësinë, një femën që flet me respekt, një femën që pa marrë parasysh çka ndodh rreth, zgjedh paqen edhe dashurinë. Pa marrë parasysh se çka thojnë tjerët, prap zgjedhën mendjen e vet, me mbjell lulet më të bukura, më të mirat, me aromat më të këndshme. S'ka sen ma bukur.